Buonasera, sono Haruli Sokol, sono nato nei 6-10-93, ho 24 anni, sono nato a Vorozen, in una frazione di Durazzo, di Albania, insomma. Ora faccio un'intervista a mio babbo, ora la presento prima e poi in forno l'intervista. Presento te, Shiv, ema bema, vedi. so. Bema, no, vita. I daje të halulloj. Si vidi dhe? I lindur vitin 1963. Ora faccio un po' di domande della vita, come l'ha vissuto lui, anni, nei suoi anni, insomma, nella sua, come si dice? E Nei nei suoi anni bui, bravo, bravissimo. Ora gli faccio un po' di domande in albanese. A te roba, in Krishin, pum, per esempio, tu, kur, sa vjeç ke fillu pum, per esempio, qysh? Baba e ka fillu 14 vjeç. Që dilshim Po. nga shkolla, Po, pëse? veshim, punoshim 3 muaj të verës, gjatë muajt dimnit që ishim, veshim, aktivizoshim punë të shtëpisë, që kishim i lopë, çdo gjë që i bëshim, që ishim 8 Shumë. kilo, 6 kilo muaj, dy burë gru, plaku me plakën, edhe nuk na dilte, nga sistemi që ishim, sistemi ishte shumë i vrajtët. Edhe ato që të ardhme që mirë dhe plakën me plakën për me namajt 6 kilometrë, ne Sërinjët. së rrinjëm do të me e kalu, si i Po. thonë lafës, tu i thonë i herë mujtë kusha atje, i thoshin i herë 15 që të mërshim lekët. Mi po sistemi ishte shumë totalitarë. Nuk kishte në lëvizje. Nga i sistem duhet punon dhe edhe fëmijë më i vogël, edhe më i mali. Se një last shpëton të ty që ishe më i vogli, e gjithë familje ishe gjithë për në burg. Po për shkollë. Kishe për shkollën, shkolla ishte, po Shkollë. nuk të qanë të ty, si të qate atë që ishte më i pasër. Që kishte tarma, kishte gjana, edhe kjo ishte që sistemi atëherë nuk të ipte drejt me shku ti, kishe për shkollë, po shka të ikësi që kishte Kishte. për krahe, nga yllu nga tjetri, që ishte ma i kapëm. Gjithë, kurse si sistem, ishte shumë, Më i mirë. ma i keqë që ishte, që dhe thush më i mirë, a i sistem flisje i lafe, kishe frikë të rije me vlanë tatë, me fërë lafën, se u bo s'pion vlaj, me qunë burë. Po më thangon Ere, qysh? Tangë s'ka pasër Shpia. burë. Nga ushimi ishte në zera, Po. taj e dekalë të verë, Qa është dhe ka? kalamoqë. Si. Në Son. mujtë haje bukë misri të verë, Tre tre mujt. mujtë kishe bukë në grunin. Edhe kur të haja dhe i të sop. Kur të haje, Si. plus asaj sistemi u bë i egrë nga 72-shi që në festivalin e 11 u arrestuan shumë që arrestuan. Ma se ne mas 71-shit që arrestuan ato 8 dhita edhe të vzimi i gjavët me të vzimin që erdi popullësia edhe më në rënje se e kishte gjithë nuk kishte që hanë të mo mileti o bo si puna saj hajtë të fusim gjithë lopët në mistal edhe Punën. që të thotë bariu Dhe të bëjnë. bëjnë Punë tjera. këtu. Ska, u fut gjithë popli Po, më në Gratë. kërdejqin, në gratës. Po. Ski, kjo ishte popli, se thoshte në vej, sot në vej bën Dhe bëjnë. popli. Në e regjim. Po ndarje tokëve këtu kërë bon që gjdo kush përshem kishtë atë vetën që mund të botë, i botë e zmet tokës, vetë i botë e zmet. Ndarje Qysh tokës funksion? erdi në 91-shin. Po. Po, para ndajës tokës që në sistemi që po agravoshe se
Mas vdekjes së verit, kjo erdhi Ramizelia, e ndryshoi sistemin, duke i dhonë kujtë i lopë, kujtë i vitsh. Si, si. Në ndë ishin pastaj edhe ndarje e tokëve. U ndanë tokët, por nuk u ndanë në mënyrë. A i dhe vetëm ligjin 7501, me ligjin 7501 të mojnë gjithë kajtësi tokë, po të ta mojnë si mas sistemit tokëve. Tokën e barë, tokë, zezë, trullë. Gjithë, po, po, po. Edhe i dao, po, me përqinje për frëmë. Po, po, po. Që tu të kara, si të kara tokëve e ty. Po. Dë dëllim ke shpia, i dëllim i gjusë atje, me dhe dëllim toke ke 5 venësh. 5 frëmë, po. E, që nuk e ke plagu, shumë, do me boj i gjusën me u sistemu, nuk sistemu ashe do. Se ti e ke i dëllim. Po, po. Po dhe është 6 metrë të gjonë. Tjetërën ke 10 metrë, tjetërën ke 10. Ashtu, o ndanë mënyrë pa barabarë, Po kërë shkojë shkollë në atëm kjo, për kërë bërë shkollë në atëm kjo? Ja, ja, asë i. Rrugë që është kënë qenë, rrugë kënë qenë? Rrugët kënë qenë, s'ka pasi rrugë, dhe rrugë që në gjullë, me qizme, qizme që qizme shkishe? Për shkollë? I gëte... Për shkollë ku bëjnë, kërë bënë kërët kërë bënë dhe shkollë? E, kërë bënë kërët e projë, da bërë? 4 vjetë tjera, diktatura. Diktatura ka qenë shumë egrë. Diktatura përshemë që është funksionant, që ishte ishte me frikë, që ti gjyshë përshemë, se ti kushtë dhe e nësë ashtë të gjyshë më shumë. Po gjyshë, gjyshë, po të kësisë jo unë i lafe që ishe fëmijo, i pare në burë të vetë gjyshë. Gjyshë, po, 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 po. Pasaj, ne tjerët, u kapshim... Për shembull, ç'i gjaja mund të thojë, ç'i thojë një gjopsh, ç'i thojë në burg? Nuk ka e kile shiqer. A për të hyen në burg? E, për të hyen në burg. Se i jati nusë që vdedës u dënu 6 vjetë, se të s'ka e kile shiqer. 6 vjetë burg. Fatëse ani, peke, unë dine, unë di linë në me në paese, atë të në hozë, më se më frazë tra mi, që komë se fosë, unë di që ora, ish ma jo, unë që unë kilo di zhukë. Apena la saputo, per esempio, Gilberto, manette 6 anni, dice, stavo condannato per 6 anni. Perché ha detto una frase di massimo, una cosa proprio... Ma sono fric, chi lo sa c'è? Un chilo di giù. C'è fric se tu vuoi fare spione. In quale anno? In quale viti che c'è? Che c'è in viti in 80. Anni 80 è stata questa storia proprio. La verità, eh? Sì, sì, non te le dice proprio anni, vedi, appena hai risposto subito. Sa u bo të uzimi i gjovët, kolektivizimi, qushe, edhe në të kohë a i doli, duke i përpun, mjes, a oso, a oso, s'kimi kile shqeqer, thot me pi kafe në mjes. Ato spionun dy vetë, morën 6 vjetë burg. A i ka që regjimi më e egrë. Për shenë, ku më rovësh, Ti kur për shemb bën marrove shkollën për shemb marrove shkollën detyruam për shemb ku dëshoj. Kishe qejf të shkoje për shemb, kishe qejf. Ishte shumë qejf, ani ishte shumë mirë me notat. Por pse të shkoj? Gjyshi, gjyshi jot. S'kishte gjithashtu. S'kishte parë, por në mos pasje më detyroi shkon punë që të shjeham. Po. Si ishim 6 fëmijë, 2 burrë gru, 8, edhe doshim të shjeshim. Se s'dit që me bukë fatë, një tjetër. Të ma, rrujle e pjeqru të kënda finita shkohë, volevo studiare, volevo andare avanti. Era të anke bravo. Però i su nonno, i mi nonno, insomma, sarebbe su babbo, non la... Dicevo, non c'è possibilità. Tu vai a lavorare, tu facci da mangiare. Erano 6 bambini. Più lui e la sua moglie erano in noto, sicché dovevano mangiare. Perciò lui non ha iniziato la scuola. I rapporti, la volevo dire, guarda, mi metta appeso me. Raporti kështë me familje me mahalë, për shemë, me gjajnët, me gjyshë, me nëmë, për shemë, zajat një herë. Jo, me gjyshë, me gjajat ka qenë shumë i mirë, se kishim shkume një harmoni. Po, po, po. Që të të një matë gjajat kishtë e smitë e vetë. Po, jo, jo, kërë kënë qenë me vend gjithë në të herën, fillim, për shemë. Po, kërë ishim me vend gjithë, po, unë ishet 6 vjeqë, kërë jenë da me gjajat. Po, po.
Në të kohë unë më shumë rije me gjëra mirë, me gjithë gjëra fat. Po, po. Sa rije ke plejt. Si, si. Mirë dhe i gja, në drejk mirë dhe tjetëri, anë nuk qëndroshë në shpi për rije me gjajet, në brara për punë. Si, si. Se që në të kohë mirë dhe 6 vjeqë, me të molë në arë, dhe rruje kajmi. A se janë i gjatë dao për në bestje? Me kullo. Era për më pallohë, për të atë kua, di la, ashtu. Po halë, po më halë të zetë në hekë shpijë, ku ishtë kërëmë, shërëgjim që ishtë dhe partë, kur fionë atë ku më rëtumë për shemë, qështë. Kur është? Të në faqë mëna, po i tikë dhe pa. Në halë të ka qenë shumë mirë. Se vëjtë faqë mëna pa. Në atë më zë fërë. Në më dyrë në pozë e jë. Në që më pa. Përkë në realë, cilë patë, po kur është përshem, kur ndru komunicif, dikja nërë hoqë përshem që hënë nërë mezalia, që është dërshun gjënët përshem nga i... Për para përshem i ishtë dimenër jo. Mra pa pastaj, dikjen veri, hënë në këtë tjetëri. Në rrimi sistemi që u fut nga sistemi e në veri, në sistemi në mezalis, filloj mezalia me nëru gjënët. Po. Si sistem që edhe poplin, mos me lonë në fukarallik, po fillojmë i nda kujti dele, kujti qinj, kujti... Gjithë, për shemë. Gjithë në total, mi po... Gjonë që këta Enver Hoxhë, nuk ka pat bo këti gjonë. Enver Hoxhë i pat grumullu pra në 8 dhitën, Enver i grumulloj gjitha, edhe e lo poplin... S'kishte kut vetër mo poplin, si i grumulloj me lovë, me vice, me gjitha, edhe thoshte... Enveri të është edhe i pulë deti me majtë ti në shpi, kryetaj të qilit duhet t'i qoj e koka në pulës deti të atje në zyrë që nuk kom pulët deti ose gjojnë, se nuk linte e me majtë, asë i gjojnë. Kështë me në rrimin e sistemit të në, që e mojë rëmizilija, filloj gradualisht, duke e dhonë i qingi, lopi, vicë. Në nëllë i ishim pasaj u shpërmull fare me trazinët që u bon kjo hapër në ambasada me gjithësh e filloj ndarjen e tokës pasaj me 2-3 parë ishte akomë në fuqi Ramizëllia pa e morë pa u shkëtur pasaj u vonë ligje 7501 ndarjes tokëve. Insomma, lui quando è morto in Verhoxha, ha preso in comando la Mizalia. La Mizalia dice, da una parte stavo bene perché dice, ha messo un po' di cosa, perché a te ha dato una pecora, a te ha dato un vitello, per esempio, uno, a 2-3 polli, ha tenuto più o meno gradualmente tutti insieme, mangiavano un po' tutti, va bene, non mangiavano il 100%, ma mangiavano. Invece dopo, quando poi rimi sistemi, è cambiato tutto, në Ramizelijës zjati shumë pak që e majtë i Ramizelijës, se 5 vjetë. E durato poco, dice, dalla morte di Enver Hoxha. Një në prilë të 85 në vdikë, Enveri. E në anni 90. Pasaj, në oldi ishin u shput fare që e majtë demokratia, edhe që që vazhdoj sistemi në këtë... Ma të jeno... ...e politika interna në kanese. Vëzdojnë, vëzdojnë. Vëzdojnë. Në suministë. Si, si, si. Po e Enver Hoxhë përshemë ma... ma... që kjojtë ma... ma politikë... ma... pasta përshemë ma politikën e politikën... Enveri me politikën e jashme... Kënë ministë përshemë... Ma jo, ministë të mërënë, mërënë shumë, mërënë shumë... I mërënë shumë i kishte... Kërë raportë që era? Raportët i kishte qoj... Një të vijim të vogër të bote... Ministri kishe plumin. Plumin, e? Po. Se ko që të zotë e Fadil Peçerami, to di Luboja, që ishin këta, me Meqej, i Kadrez Biu, i Vrau, këtë gjithaj. Se ishin... Se se bonë? Ja, ato... Jo se bonë, ato e kundështoshin. Po, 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 më zgjera që bonë dhe. Po, a i bonë dhe, edhe... Se bëjnë këte gjonë dhe ndrojmë i thashtë ministri. A i ndarë këtë të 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 lafën e se mjetë nuk glinje ma.
Insomma, lì converso con i ministri, per esempio, quando decidono, per esempio, quando qui vanno in Parlamento e decidono una cosa, là funzionava così, parlavano la sera, dice oh, e si cambia questo qui perché non va bene, queste, per esempio le tasse sono troppo alte su questo settore, cambiamoli. No, va bene, intanto lui ti diceva va bene quella sera di continuare a parlare, il giorno dopo tu eri, ti dovevano seppellire perché tu eri ben finito, la mattina presto eri finito. In modo in cui la trovava lui in modo, e ti faceva fuori, se tu la contraddivi. E la tecnica che vriste, e la tecnica che vriste, da attaccante in bulga ti è. Per esempio a quella dice che la lasciava, non la faceva, non la... La lasciava lì in carcere, per tutto, il gastro per sempre, crepa là dentro. Su un pacchio una tocca in Bietun, che... Non ho dei nisci passati che dormono a bulga. Tutto. Potem bil pesmu veda që dolën, që do të dolën ka te odhjec, ka ta odhjec në gullu. Si, si. A është më për pun te odhjec që me dalë në gullu që ka dalë kështu? Ne, a të në tani. Se aje qove në gullu në më të kish, atë politikanin që kishtë arrestu vedaj. Po, po. Nuk ti dha plumin, po të qove në gullu. Po, po. A ishte sistemi që bënda e mëri? Po pas taj përshemë. Kur o prish përshemë të gjdo gjonë? U prish gjdo gjonë edhe fillu në gjithë. Kusht pedrën to, kusht qatë, dhe i të simas takve që më morën, po punoshin gjithë në sistemin gjithë kusht për vete. Nuk ishe mo se për japë cokollit, për japë yllit, të për kujdo. Kishe gjithë kusht, si që kërë tokë mësot, që e kina vetë, po, gjithë kushëm, ashtu si da, po, patin ke punon për vete. Po. Nuk është, nuk ke as frikë, as i gjonë, për në të kosë kishte as sindikata, as i gjonë, nuk punon të as i sen, vëtën që të është i pari, po, kjerët, fori i pari, të vazhdojnë kjerët. Një vëgjitë, një vëgjitë. Po. E këshu. Këtë të që të të... Një gjë përshem, keni malingjim përshem nga të ko përshem, nga janë në të ko, kënë qëtë mera, si ishin gjithë njerës, di ishin pakashëm, ishte që shdo të janë. Pas vetë një gjë, rendi ka qenë në masën ekstra, shumë e mjë. Rendi mund të një kuto, se së të prekte njëri. Kurse, sot nuk funksionon më një gjonë. Nuk funksionon më. Sot kush shka legëm, po. Sot funksionon... Përshem, të një nga këta, jam përgjën e tjerë, përshem. Një nga këta, që aji që t'ka i në ato si një gjonë, edhe pagun të vretë. Po. Një nga këta gjonë, për tjerë, përshem, se ka shumë gjonë, më në menë janë shumë gjonë. Kjo një nga shemë për nga rendet, përshem, nga policia, që mbrosh, përshem. Po ishe me frikë se më spionon. Pa ishe gjë tjetër, po. Se qështë si rend ishte të mund, funksionante, po frika se kush për më mështore nuk ke. Pa të herë përshem, gocët përshem, bëmi shemblë, gocët përshem, dilje në orë për rarë përshem, shkojen, punojen, në arë, në gjojnë. Gocët punojen, në arë. Gjojnë që sot nuk në, apë jo? Sot nuk në, asë gjojnë. Edhe në atë kohë. Halët përshemë, halët unë e dija. Për punë veshin gjithë normal. Normal? Nuk ashtu, pa mo të rije me një fund. Ose me flokë gjatë, ti maje këte mjekër që kje ti. Divertimento. Ti ishe arrestu. Se kje mjekër. Po, dilje ti me mjekër, ose gocët dilëshin pashon. Ose unë vetë, të gjishim këna tjere. Edhe të punojnë mes brigatës në kanatjere, së rritë se të arreston dhe ejnë. Pa halët përshemë, diljet përshemë, për zërë shemë në halët përshemë që ishin, diljet përshemë shkojnë, njërë një heri di qëtonë për divert, për qje përshemë shumë. Jo, nuk bashkë lafe. Për dasmë për gjemë. Jo. Për dasmë. Për dasmë shkojnë. Kërëzejmë shemë. Kërëzejmë, po ishin... Dasmët ishin gjojnë familjare. Pa. Kurse... Më darë për që... Me darë... Pa kishtë të venë... Kini ma... Kishtë të venë... Kishtë më...
Ku ka pas për shemb? Vërzem, vërzem për shemb. Vërzem çat nuk po shëllafe. Vërzem, a ku shkoi ti për shemb? Me shkon ka vajën kinema? Kishte ish kinema. Ishte kinema, pa mo ti vjes peshë mo. Pse? Po peshë se sun vjen mo di notë. O, ishte problem me rrugë. Rruga. Ishte ti të vjen. Gjol. Ku të vjen? Kishte di. Kishte gjano që ne shati nuk kishte asnjë lloj nime, asnjë lloj nime nga shteti, se nuk e vriste mend për fshatin, ai thashte fshati thashte nën muaj bukmistri dru e uj për pi gjojno ti siguroj vetë se nuk ka shteti nuk te pasisen drut në veshim boshim mërë vetë me kazmo ujtin pi ujtin e pusit se s'ka ujtë pishëm, që të kishëm o për shtetit. Ambulanca që ishte, ishte një infermjerë për 1500 banorë. Që të bëndë për parë? Që të bëndë, një doktor ishte për 3500 banorë, që kishte 3 fshatra. Kjo ishte e sistemit, s'kishte në të kohë. E, kishte ty dek. Po. Kur të vita e, se kishe shku në shatë tjetër e, me të vizitu. Ose të mirë e rrugën në konë, ati ishin ka vajë. Soma, o kjesë të përkina, pej fatë të dhe, përke jetë që tretësia, visto, që tretësia, o kjesë të përkina i divertiment të lorë, përke lorë e një omit i kaza, andavano a lavrare në konë, avevo në meno posibilità di andare, që, anche se li piaceva di andare, ma avevo meno posibilità. Si kjo të kjesë, ma le, lorë andavano, ma, non andavano mai, ma ogni tanto, anche se tu volevi andare, dice a Vorozene, il nostro paese dove siamo nati, e non c'è la possibilità perché zero proprio, zero zero. Sicché dice dovevo andare a Cavai, dice nel nostro coso. Là dice, a parte non è lontano perché è 6-7 km, però dice coi fango d'inverno insomma non ci si parla nemmeno, d'estate sempre lontano, non c'è case, paure, non è paura. Però dice quasi non andavano mai. Sì che è questi sono i matrimoni che avevano tra di noi, sono in famiglie che uno erano lì vicino. E questo era tutto anche per quelli lì che ha parlato il giorno. E ho chiesto per il dottore. Ho detto ma quando è sanità come funzionava? Dice c'era un infermiere per 3 paesi che siamo lì vicini, Vorozen, Lusivogel e Beden, c'erano 3 paesi vicini. E lui doveva fare tutte. Ora, dimmi te se la può fare uno solo, 3500, te la cambi ora, quell'altro ti chiama dopo. Sì che non ce la fa, dice. Se era a morire, dice, o ti lasciavano morire, o chi aveva la possibilità di portarti in città, andava. Se no, dice, tu morivi lì. Quella fa di sentire la croce, per esempio. E questo era.